Pak dit me par Star Plus, trajtoj në edicionin e lajmeve gjendje në të cilën ndollet rruga Vukatanë Juban, e cila mirëmbahet nga vet banorët. Ndërko ka raguar kreu I njësis administrative gurizi Pjerin Marku, I cili dha lajmin e mirë për banorët, duke I siguruar ata që bashkia ka në prioritet këtë aks. Shpejt pritet që të kryhet tenderimi për të nisur edhe puna për rekonstruksionin e saj. Për sa I përket këtij aksi dhe shumë akseve të tjera në njësinë administrative Gurizi, Bashkia Shkodër është në terren së bashku me inxhinierat dhe zyrën e planifikimit, e cila po punon për projekt buxhetin 2019-2021. Kuptohet që projektet ekzistuese kanë mangësi të larta, po punon për ajurnimin e këtyre projekteve, por edhe për ndërtimin e projekteve nga para aty ku nuk ekzistojnë projektet, po fatmirësisht kjo rrugë nga Bashkia Shkodrës sot është një prioritet. Megjithatë Marku nuk dha një afat se kur pritet që të nisë puna për faktin se janë disa faza inxhinierike e teknike që mund të kufizojnë punën për të arritur deri në një datë të përcaktuar. Siç jeni në dieni edhe ju, ka disa faza të cilat na kufizojnë një datë për cilën mund themi që mund fillojnë punimet, por do të theksoja që Bashkia Shkodrës po punon në terren për ndërtimin e projekteve pasi të qenë ose jo prioritet ka të bëjë me këshillin bashkiak, e cila shumë shpejt do të kalojë në këshillin bashkiak si prioritet I Bashkisë Shkodrës dhe shumë shpejt do të kemi një datë për fillimin e punimit. Janë rreth 3 kilometra rrugë, të cilat edhe pse është premtuar në kohë fushatash, për asfaltimin e saj ende nuk është kryer asgjë. Rekonstruksioni kësaj rruge do të ishte gjëja më e mirë për të gjithë fshatrat që lidh ky segment. Gjithashtu do të shkurtohej koha e udhëtimit nga Shkodra deri në mjedë më tej.